Një kontingent i madh i çadrave të dorës u vënë në funksion në Brdo pranë kranjit të Slovenisë. Secili që shfaqet këto ka nevojë për strepa si shiu bie pa ndërprerje. Në kësi kusht e liderët e bashkimit evropian me 27 vende antare dhe ata të Balkanit perëndimor arri në vend takim të samitit të përbashkët. Fotografia familjare para nisjes së bisedimeve është pjesë e protokollit. Pasaj bëhet ulja në tavolinë ku secili lider prezentohet me emër mbi emër e jo me shtetin që e përfaqëson. Arsyeja është Kosova, pavarësinë së cilës nuk e pranojnë 5 vende antare të Unionit. Pas bisedimeve disa orëshe, samiti përfundoi me deklaratë të përbashkët. Në pikën e parë bëhet e qartë sërish perspektiva evropiane gjashtës ballkanike për antarësim në BE, por propozimi i shtetit Nikoqir nuk u përkra. Slovenia propozoi që viti 2030 të caktohet si datë kur Kosova, Serbia, Shqipëria, Mali i Zi, Maqedonia e Veriut e Bosnia të pranohen në blok. Shtetet antare, si kur Gjermania, Holanda e Franca, dolën kundër. Tri procese gjatë dekadës në vim duhet të shkojnë kra për kra me njëra tjetrën. E para, institucionet evropiane duhet të zbatojnë disa procese që të jenë efikase, pra nëse ndodhë zgjerimi, disa çështje të hapura duhet të zgjidhen, për shembull mes Serbisë dhe Kosovës, dhe Maqedonisë së Veriut dhe Bulgarisë, por procesi negocimit duhet të vazhdoj. Nga ana e saj, kryetarja e Komisionit Evropian tha se deklarata e përbashkët nga Brdo është shenjë e madhe se BE-ja e do Ballkanin perëndimor, pjesë të saj. Për të forcuar më shumë këtë qëndrim, Ursula von der Leyen përmendi marrëveshjen Kosovë-Serbi të arritur më 30 shtator, që i dha fund krizës në kufi mes këtyre dy vendeve. Last week's agreement between Kosovo and Serbia. Marrëveshja javës së kaluar mes Kosovës e Serbisë për çështjen tensionuese të tabelave të automjeteve, që është një ujdi e lehtësuar nga Bashkimi Evropian, ishte një porosie shkëlqyeshme për krejt rajonin. Me këtë u tregua se është mundur të ulet në tavolinën e negociatave dhe ne i tregojmë dëshirën për të gjetur zgjidhje që edhe në situata fort sfiduese, jemi gati të gjejmë zgjidhje e të ecim përpara. Zotime të forta dha dhe presidenti Këshillit Evropian Charles Michel, i cili deklaroi se me perëndimin e Ballkanit Evropa ndon vlerat e njëjta. Ai thot se pa luftimin e krimit organizuar e korrupsionit, megjithatë s'ka hyrje të gjashtës ballkanike në familjen më të madhe politike e ekonomike të botës. Yesterday we had this informal dinner. Mbrëmje e liderëve të BE-s kishim një darkë formale ku biseduam për rolin gjeopolitik të Unionit dhe sheni sot u takuam përbashkët me liderët e Ballkanit perëndimor. Ky është shembull konkret dhe tregon se ne duam të jemi më efektiv. E nëse duam të jemi më vendimtar, atëherë duhet të marrim parasysh situatën në rajon dhe të tregojmë se si mund të sjellim rezultate më konkrete. Treshja slovene, gjermane e belge folën edhe për idenë që të jetësot së shpejti tregu i përbashkët rajonal me zvendeve të Balkanit. Në dokumentin final, ku nuk përmendet mundësia për liberalizimin e vizave për kosovarët, në pikën e 6, jepet mbështetje plot emisarit për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak. Aty është theksuar po ashtu plani ekonomik e investues si bashkimit evropian prej 30 miliard eurosh.